Tunë gjatë jeta uroj të jeni mirë, rikthehemi dashur miq në takimin tonë të radhës, ka zhvillime të mëdha, zhvillime të rrezikshme, zhvillime të bujshme, të cilat janë duke tronditur gjithë opinionin publik ndërkombëtar, por edhe analizën botërore. Rikthehet me mua sonte miku im dhe i emisionit dhe miku juaj kolonel doktor Dritan Demiraj për të bërë pjesë në këtë analizë jashtëzakonisht e rëndësishme, e cila ka lidhje me dy zhvillime të mëdha që janë protagonistët kryesor, pra që janë dy qendrat kryesore të gravitetit të zhvillimit gjeopolitike globale në këto 48 orët e fundit. Të Tomahawk amerikan mbri në Ukrainë, e kemi cekur pak për cipta se çfarë mund të jetë dhe çfarë sinjale sjep, cilat janë sinjalet që dërgon Tomahawku, mbritja e Tomahawkut në Ukrainë, a do të ndryshojë diçka apo jo? A është preludi i një përplasje të drejtë për drejtë ndërmjet Amerikës dhe Rusisë, apo sinjale force, tregim muskujsh për të mbritur në një marrëveshje paqe të domosdoshme? Cilat janë arsyet përse Europa është duke folur më qartë, është më qartë duke folur me terma më konkret për luftën dhe një përplasje të mundshme me Rusinë? Çfarë është duke ndodhur në kulisa, si mund ndryshojnë ekuilibrat global? Nga ana tjetër e botës, një vatër tjetër për cilën ne ju kemi folur, ju kemi diskutuar vazhdimisht, një vatër tjetër e rëndësishme është duke u ndezur në botë, dhe ajo është vatra e Venezuelës. A do të rrëzojë CIA Maduron atje? A do të kemi zhvillime të mëdha në Venezuela? A kemi kërcënim apo kemi vërtetësisht një angazhim amerikan për rrëzimin e Maduros në Venezuela dhe ardhjen e nobelistës së paqes, e cila ja dedikoi Nobelin e saj, zonja Maria, e cila e mori Nobelin e paqes, kundërshtarja e Maduros, dhe ja dedikoi Trumpit paqen, që siç u thash, ishte një ftesë për të çuar marincat në Venezuela. Kështu pra Trump i është përgjigjur interesit gazetarëve se nëse ai e ka aktivizuar CIA-n për të shkuar në Venezuela apo jo, dhe ka thënë po, dhe ka heshtur kur ka thënë nëse do të arrëzojë Maduron apo jo. Çfarë po ndodh? Cilat janë mesazhet? A ka hyrë doktrina Monroe këtu për baçën e Amerikës? A do të fillojë një betejë mes Amerikës dhe Rusisë në baçën e Amerikës? Në Amerikën Latine të gjitha këto do të diskutojmë bashkarisht në një minutazh që shpresoj të jetë i mjaftueshëm për këtë temë jashtëzakonisht komplikuar, me mikun tonë doktor kolonel Dritan Demiraj. Kolonel, mirë se erdhët, e gjithë fusha është për ju. Jemi në një moment të ri, faleminderit që gjete kohën prej kohës tuaj çmuar. Jemi në një moment të ri, le ta nisim fillimisht me pikën më të nxehtë të planetit, me konfliktin e ri më të madh të planetit, me këtë bombë të re të cilën po e shohim në të gjithë mediat ndërkombëtare. Presidenti Donald Trump është pyetur nga gazetarët: a keni bërë gati shërbimet amerikane për të destabilizuar Venezuelën? Dhe ai ka thënë po, ne kemi lëvizur dhe kam dhënë urdhër. Çfarë po ndodh në Karaibe, kolonel? A do të kemi një vatër të re konflikti në Venezuela, dhe pastaj të marrim një nga një çështje? Venezuela është një çështje e pazgjidhur për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tashmë prej më shumë se një dekadë e gjys zhvillohen operacione të fshehta, operacione speciale, të cilat kanë për qëllim rrëzimin e një regjimi antidemokratik, siç është regjimi i Maduros. Është shumë e rëndësishme për ta kuptuar edhe të shikuesit pse Amerika insiston në ndryshimin e regjimit në Venezuelë. Janë disa arsye, por arsyet më kryesore janë çështjet e sigurisë dhe të mbrojtjes. Spari, kemi një aleancë midis Venezuelës, kemi investime shumë të mëdha në Venezuelë, në sektorin e naftës, në sektorin ushtarak, në sektorin e infrastrukturës dhe teknologjisë nga Kina, dhe sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës sot më shumë se kur nuk mund ta lejojnë Kinën që të bëhet pjesë, pra të forcohet edhe më tej në zonën e saj të influencës, dhe është krejt e legjitimuar. Dhe nga ana tjetër kemi edhe një bashkëpunim të madh midis Federatës Ruse prej disa dekadash me Venezuelën dhe në mbështetje të drejtë për drejtë të regjimit Maduros. Nga ana tjetër kemi çështjen e qindra mira personave të cilët janë infiltruar në territorin e Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë administratës së kaluar,
administratë e cila nuk ka qenë e kujdesshme në drejtim të masave për ruajtjen e kufirit jugor, pra kufirit me Meksikën. Rritja e trafikut drogës, një pjesë e trafikut të drogës duke ardhur nëpërmjet rrjeteve kriminale të Kinës, por pjesërisht edhe të Koresë Veriut në mënyrë shumë të fshehtë, një regjim i cili është në mbështetje ka qenë dhe është në mbështetje dhe bashkëpunim me regjimin e Maduros nga njëra anë, dhe nga ana tjetër të gjitha këto arsye për shkak të drogës, për shkak të trafikut, për shkak të që me të drejtë presidenti Trump kohët e fundit ka urdhëruar goditjen e skafeve të shpejtë të trafikut të drogës, të cilët tentojnë të infiltrojnë këtë sasi të madhe droge, e cila në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë dekadës fundit ka shkaktuar disa dhjetra mijëra të vdekur çdo vit. Pra, administrata e presidentit Trump me të drejtë është e vendosur për të ndërmarrë të gjitha hapat për të kundërshtuar të gjithë këto shkelje të ligjeve ndërkombëtare, por edhe rreziqe dhe kërcënime për Shtetet e Bashkuara. Kolonel, a mundet presidenti Donald Trump, a është duke aktivizuar doktrinën Monroe për të ruajtur oborrin e saj, pra po aplikon të njëjtën gjë, pra siç po thot Putini, nuk e dua NATO-n tek kufit e mi, po thot dhe në një farë mënyrë Donald Trump që nuk e dua Kinën dhe Rusinë bashkë me Iranin, pra në tek kufit e mi. Është aktivizim i doktrinës Monroe dhe a mundet të ndodhë kjo përpara se Trump ta mbyll konfliktin në Ukrainë? Unë mund të citoja, ndoshta kjo që sapo thatë ju shumë saktë, po mund ta citoja pak më ndryshe, duke thënë që ky është një vazhdim i doktrinës, ose një përforcim i doktrinës Monroe, e cila, për hir vërtetës, gjatë administratës presidentit Biden ka qenë shumë inaktive, duke krijuar kushtet ose duke lejuar nëpërmjet mosmarrjes masave, nëpërmjet mos kundërshtimit të krijimit, përforcimit të aktorëve antiperëndimor, ose vendeve, kombeve antiperëndimore në afërsi të territorit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës, territore të cilat konsiderohen si baqe e tyre, e thënë në gjuhën popullore. Dhe këtu kemi parë, nuk kemi parë vetëm kemi Brazilin, kemi Perun, kemi njësër shtetesh tjera, siç është për shembull marrëdhëniet tashmë të përkeqësuara me Kolumbinë, vende të cilat kanë qenë komplet të atashuara me politikën e jashtme të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një pjesë e këtyre vendeve janë pjesë e BRICS-it, ose tentojnë për të bërë pjesë e BRICS-it, në mënyrë që t'i bashkohen aktorëve jo perëndimor për ta përshpejtuar procesin e një bote multipolare. Qartë. Nëse mund të themi, kolonel, se Amerika ka tashmë trupa speciale në Venezuela, a mundet vërtetësisht ato ta rrëzojnë apo ta kërcënojnë regjimin e Maduros, apo do duhet një ndërhyrje më madhe dhe më fort ushtarake e SBA-ve në Venezuela, apo mund të ndodhë në një proces ndërhyrje me forca speciale, me ndërhyrje nga brenda, me grupe të brendshme të Venezuelës, cilët mund të jenë skenarët e mundshëm, pasi fërkimi dhe përballja e Amerikës me Maduro ka qenë prej kohëve të gjata, dhe me Venezuelën, përveç trupave në terren, a kemi skenar të qartë për mundësinë e rrëzimit Maduros apo të dobësimit të fuqisë pushtetit të tij, përveç aktivizimit të CIA, agjensive të inteligjencës dhe trupave speciale të caktuara që mund zbresin terren? Pa diskutim, po për shkak të njohjes në detajet më të hollësishme të operacioneve dhe të mënyrës se si ekzekutohen këto operacione, pjesë të cilave kam qenë edhe unë për shumë vite, jo sigurisht jo në Amerikën Latine, por në kontinente të tjera, nuk do të futem në thellësi për shkak se nuk më lejohet, por ajo që mund të them, ai sa mund flitet siguri, po, për aq sa më lejohet, mund të them që në rast se ka një vendosmëri nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës
për të rrëzuar regjimin e Maduros, jam i sigurt që e kanë mundësinë, aftësinë, kapacitetet, rrjetet e brendshme, mbështetjen e brendshme, mbështetjen nga opozita, mbështetjet nga vendet përqark për ta ekzekutuar një operacion të suksesshëm. Pra çdo gjë do të varet nga objektivi strategjik i presidentit Trump. Kemi parë që është trembur, Maduro është trembur, madje ka ofruar koncesione disa miliard dollarëshe në shkëmbim të mos ekzekutimit të këtyre operacioneve. Jemi në të dyja kampet në procedurën, në ekzekutimin e një lufte informative, lufte psikologjike, nga njëra anë ato njësi të cilat janë të urdhëruara për misione, për ekzekutimin e misioneve tilla, gjenden në kufit dhe në thellësi të territorit të Venezuelës, dhe sigurisht që këtu nuk kemi informacione 100% sakta, por e kuptojmë se si ekzekutohen këto operacione, dhe nga ana tjetër kemi dislokim të një sasie të konsiderueshme të forcave të marinës, misionit cilave janë zbarkimi dhe pastaj ekzekutimi i operacioneve së bashku me grupet të cilat gjenden brenda territorit. Nga një anë, dhe nga ana tjetër, pa diskutim që një pjesë e madhe e këtyre operacioneve nuk do të ndërmerret në momentin kur një pjesë e madhe e opozitës ose pjesëtarët të forcave të sigurisë, që nga gjeneralet, që nga ministri i mbrojtjes, ndoshta edhe nivele pak më poshtë, do të dakordsohen për të bërë pjesë, pra për të atashuar me forcat demokratike, në këtë rast me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, çdo gjë varet nga objektivat dhe nga koha e realizimit të këtij operacioni nga presidenti Trump. Në rast se do të kemi ndërhyrje të Federatës Ruse, e cila për his vërtetës ka mundësi të vogla për shkak se është e përqendruar në frontin e saj. Irani ka ofruar këto kohët e fundit, ka dërguar një sasi të konsiderueshme raketash balistike thjesht për ta përdorur si deterencë, se nuk guxojnë për të sulmuar forcat e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi sulmi ndaj njësive amerikane të dislokuara në Karaibe do të provokonte një sulm ajror i cili për 24 orë deri në 72 orë do ta shkatronte plotësisht të gjithë rezistencën e ushtrisë bolivare dhe do të provokonte futjen e forcave speciale pastaj për kapjen dhe arrestimin e Maduros. Je shumë i qartë. Shefja e opozitës, apo njeriu që u laurua përpara Donald Trumpit me çmimin Nobel për paqen, Maria Machado, është njeriu i cili mori çmimin Nobel për paqe, është kundërshtarja më e fortë e Maduros. Tashmë është e fshehur në Venezuela, nuk rrin sepse sigurisht është në rrezik jeta e saj dhe është detyruar të fshihet dhe të jetë larg syve të njerëzve normal. Cili është roli i opozitës brenda? A vërtet ka fuqi kjo zonja, liderja e opozitës të ndikojë? Dhe e para, e dyta, ajo ja dedikoi Trumpit çmimin që ishte ftesë, hajde se duhet vinë marinsa tashmë këtu në Venezuela. Dhe ne duhet ta dimë, kolonel, që Venezuela është sot hambari më i madh i naftës në planet. Pra është vendmbajtja e naftës më të madhe në planet. Eliminimi i Maduros dhe nxërëzimi i tij nga pushteti apo dhe eliminimi i tij fizik, nëse situata percepton atje, do të hap një luftë afatgjat atje, do të hap një vatër lufte, apo situata merret urgjentisht në kontroll nëpërmjet shefes opozitës dhe figurave apo grupimeve opozitare të tjera atje që mund të jenë. Ashtu si edhe përgjatë ekzekutimit të operacioneve politike kundër diktatorëve, siç kemi rastin e Libisë, siç kemi rastin e Irakut, siç kemi edhe rastin e Sirisë, por jo vetëm, në Afrikë, edhe në Amerikën Latine, në Amerikën Qendrore kemi pas disa dhjetra operacione të ekzekutuara nga shërbimet inteligjente me bashkëpunim me opozitën, me grupet e opozitës brenda dhe me ndërhyrjen e forcave speciale me mbështetje nga ajri. Edhe në rastin konkret, unë nuk parashikoj një
një rezistencë të madhe, pavarësisht luftës psikologjike që deklaron Maduro që kemi mobilizuar 5 milion, 6 milion bolivare kështu. Është e qartë që kur fillon një operacion i tillë, nuk fillon pa u bërë planet e luftës. Dhe konkretisht në të gjitha rastet, në shumicën në 95% të rasteve Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur ka ndërmarrë hapa të tillë, janë të sigurt në suksesin e operacionit. Dhe në këtë këndvështrim, meqense e cekët kryetarin e opozitës, realisht do dëshiroja që çmimi i paqes, Nobel i paqes për paqe të shkonte tek presidenti Trump, pasi pavarësisht një kohë shumë të shkurtër që ka në presidencë, tashmë 10 muaj, 10 muaj do të përpjekjet e tij kanë qenë të jashtëzakonshme për të mbyllur një pjesë të madhe të konflikteve të cilat kanë pas një afat kohor dhe prej disa dekadash, por që kanë qenë aktive. Por pa diskutim që Venezuela, duke qenë një vend me territor shumë të madh dhe me pyje, pjesërisht një pjesë e madhe e tyre brenda Amazonës, nuk janë nën kontrollin e qeverisë dhe është fakt i njohur tashmë që një pjesë e madhe e grupeve guerrile e një pjesë e madhe e grupeve të opozitës në bashkëpunim me mbështetje nga Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë lëvizje, kanë liri lëvizje të konsiderueshme brenda territorit të Venezuelës për shkak të territorit të madh dhe shumë të vështirë që ka Venezuela. Unë mendoj që nëse presidenti Trump do ta ndërmarrë këtë veprim, pa diskutim që do të krijohen kushtet pas rekrutimit, në thojza, të një pjesë të drejtuesve të forcave të sigurisë, të cilët pa diskutim në shkëmbim të lirisë, në shkëmbim të faljes, në shkëmbim të shumave të parave, do ta tradhtojnë Maduron, praktike e cila është zbatuar për gjatë gjithë këtyre dekadave të fundit. Kolonel, kjo më bën të kuptoj që sipas gjasave, edhe nëse kemi ndryshim regjimi në Venezuela, nuk mund të themi se kemi të bëjmë një vatër klasike konflikti gjeopolitik ndërkombëtar, siç mund të jetë ajo lindjes mesme apo Ukrainës. Eliminimi i Maduros dhe goditja e tij dhe mesazhi nga Trump bashkë me shërbimet amerikane se po bëhen gati për ta godit Maduron. A jam një mesazh për Vladimir Putinin, Khamenein dhe Xi Jinping që Amerika do të fillojë t'u godas edhe jashtë Euroazisë? Po, mund të thoja vetëm për Iranin, por jo për dy superfuqitë e tjera, pasi kemi parë që me shumë qetësi strategjike, me shumë zgjuarsi, presidenti Trump është përpjekur që në të gjitha fjalimet, përfshirë fjalimin e para 3 ditëve në samitin e fundit, deklaron që edhe me presidentin Xi Jinping, edhe me presidentin Putin, kemi një miqësi të mirë, kemi një miqësi të ngushtë. Sigurisht që kjo është diplomatike, kjo është gjuhë diplomatike. Ka takime me Xi Jinping në fund muajit në Kore të Jugut, në Seul. Pa diskutim, që po përgatiten edhe kushtet që të shkoj si inferior duke vendosur tarifat, duke e intensifikuar luftën politike, po kjo është çështje tjetër, kjo është çështje e një misioni tjetër. Pra, në rastin konkret, mesazhet nuk shkojnë për Federatën Ruse dhe për Kinën, për shkak se këto dy janë vende të cilat nuk mund të krahasohen me asnjë vend tjetër të planetit sa i përket fuqisë tyre, jo vetëm ushtarake, por edhe fuqisë tyre diplomatike, antar të përhershëm të Këshillit të Sigurimit, por edhe aleancave që ata kanë, por edhe fuqisë teknologjike, ekonomike, financiare, por jo vetëm. Kështu që ky mesazh shkon për Khamenein, u tentu herën e parë, sigurisht që do të ketë një tentativë tjetër kur të krijohen kushtet, por për Maduron unë besoj që edhe një gjë tjetër që do shtoja nuk është objektivi i Shtetet Bashkuara të Amerikës nafta. Pa diskutim që nafta është një element i rëndësishëm sot në atë që njihet si siguria energjetike, është një element shumë i rëndësishëm. Por që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë naftë, kanë gaz, madje kanë edhe një rol të jashtëzakonshëm, tashmë e komandojnë plotësisht lindjen e mesme, këtë e pam edhe me anëpushimin që bëri sfundmi
presidenti Trump suksesin e tij në arritjen e këtij armpushimi, të cilin lutemi dhe shpresojmë që të zgjatet, të vazhdoj deri në implementimin e fillimit të ndërtimeve. Pra, përmirësimin e jetesës së shtetasve të Gazës, por jo, besoj vetëm shkon për Iranin dhe për Venezuelën. Rusia dhe Irani kanë trupa atje në terren në Venezuela, kolonel, dhe jo vetëm prezencë diplomatike apo mbështetje logjistike me raketa balistike e kështu me radhë. Në qoftë se do të hyjnë amerikanët në Venezuela, a do të ketë një përleshje mes trupave amerikane, atyre ruse dhe iraniane në tokën e Venezuelës, apo do të tërhiqen këta të fundit në qoftë se do të shikojnë që amerikanët e kanë seriozisht? Absolutisht që jo. Në shtesë të kësaj që sapo thatë ju, kemi edhe disa qindra punonjës kines, inxhinier të naftës, të cilët janë pa diskutim efektiv të forcave speciale, efektiv të shërbime inteligjente, të cilët janë të dislokuar në të gjithë globin si pjesë e asaj që njihet si Belt and Road Initiative. Një projekt në të cilin Amerikën e Jugut dhe Latine Kina ka investuar 10 miliarda dollar dhe jo vetëm që është futur nga ana teknologjike, infrastrukturore, ka marrë një sër portesh, por është duke investuar edhe për një përplasje të mundshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe konkretisht në Venezuelë, pavarësisht faktit që është i padeklaruar, Kina ka baza ushtarake. Sigurisht, jo të deklaruara si baza ushtarake, janë si baza, si qendrës ose si habe ekonomike ose infrastrukturore, por që në to ka infrastrukturë me përdorim të dy fisht për grumbullimin e inteligjencës, për luftën elektronike, për inteligjencën me sinjale, për inteligjencën elektronike dhe për mbështetjen dhe përforcimin e strukturave të Madurës në një konflikt të mundshëm. Dhe për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, është e padiskutueshme që në të gjitha rastet, në rast të marrjes së vendimit për një operacion të mundshëm, presidenti Trump, nëpërmjet drejtorit CIA-s, i cili është gjatë gjithë kohës në ndërlidhje me drejtorin e FSB-s, të SVR-it dhe të MSS-s. Pra, kemi një bashkëpunim në të gjitha rastet sigurie, kemi linja sigurie, linja komunikimi midis drejtorëve të shërbimeve sekret dhe shefave të shtabet përgjithshëm të Kinës, të Rusisë, të Shtetet Bashkuara të Amerikës, në mënyrë shumë të zgjuar për të shmangur një konflikt i cili mund të filloj në përmasa regionale, pastaj mund të shkaktoj, mund të përshkatëzohet në përmasa globale. Do të lajmërohen për të largu ose do të goditen vende në të cilat nuk gjenden këto njësi. Edhe diçka tjetër shumë të rëndësishme lidhur me këtë, kolonel. A mund të jetë goditja e Amerikës ndaj Venezuelës dhe rrëzimi i Maduros me një operacion qoftë kontrolluar, qoftë lokal, qoftë masiv ndaj Maduros, një mënyrë, një skem amerikane për të testuar reagimin strategjik të Pekinit dhe të Moskës në rast të një hakmarrje apo ndërhyrje kirurgjikale amerikane tek zonat perceptuara prej tyre si zonat të tyre të influencës, dhe e dyta, a mos po përgatitet Amerika të ristrukturoj arkitekturën e energjetikës botërore në mënyrë të atill që të ketë të siguruar dhe të ketë qartë panoramën energjetike nën kontroll përpara një përplasje të mundshme me Pekinin, e cila duket qartë që po avancon, veçanërisht pas përplasjes fundit për tarifat. Pa diskutim që po, por unë besoj që edhe Federata Ruse, edhe Kina janë në kontakt të vazhdueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në rastin konkret, edhe presidenti Trump e ka të qartë që duhet shfrytëzoj këto kanale për t'i thënë që këtu është vija ime e kuqe, këtu nuk të toleroj. Jemi në kushtet e një bote multipolare, ku fatmirësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të kenë një fuqi të padiskutueshme, të pasfidueshme, ushtarake dhe ekonomike, po pavarësisht kësaj fuqisë, partnerët e saj
Dhe konkretisht Bashkimi Evropian nuk është më Bashkimi Evropian i cili projektonte fuqi, kemi një Bashkim Evropian i cili po përballet me një mungesë të theksuar unifikimi dhe që është në një rënje të madhe për shkak të mungesës së leadershipit saj. Qoftë kjo në raport me Komisionin Evropian ose me Këshillin e Europës, por edhe me një pjesë të madhe të liderëve të vendeve kryesore, të cilët i kanë çuar vendet e tyre në një situatë financiare dhe ekonomike shumë të rëndë, duke pamundsuar projektimin e një fuqie që do ta bënin shumë më të madhe fuqinë e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qartë. Me që më çove në Europë dhe unë po kaloj në Europë, po hidhem bashkë me ju atje, me dërgimin e Tomahawkëve, edhe pse një sasi simbolike e vogël, ju ma keni thënë, kolonel, në bisedën e fundit që patëm, se ato nuk do të kenë mundësi që ta ndryshojnë strategjikisht, as nuk kanë mundësi të ndikojnë në mbarvajtjen apo në mënyrën e intensitetin e luftës në Ukrainë apo në krijimin e një situate të re strategjike për kontrollin e intensitetit përballjes në Ukrainë. Kjo thirrje e Europës, ky kushtrim i Europës dhe ultimatum i dalë prej saj në këtë moment, apo thirrjet e saj për një përballje dhe përgatitjen e saj për një përballje me Rusinë, pikërisht në këtë moment që Amerika dërgon Tomahawkët atje, është shprehje e forcës e Europës, është shprehje e panikut të Europës, apo është një tentativë europiane për të mos mbetur jashtë narrativës dhe lojës Trump në Ukrainë dhe me Putin? Pa diskutim që spari, përpara se të shpjegojmë konsekuencat e sigurisë dhe konsekuencat diplomatike të dërgimit të Tomahawkëve, le të bëjmë një analizë shumë të shkurtër çfarë janë Tomahawkët dhe sa do ndikojnë ato. Tomahawkët pa diskutim që mund të jenë të dislokuara aktualisht në Ukrainë, por jam i sigurt, jam confident që komandën për nisjen ose për përdorimin e tyre nuk ka diskutim që e kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, është një politikë e cila ka qenë për gjatë gjithë këtyre viteve që mas luftës dytë botërore. Kudo që jepen armët amerikane kanë një kufizim politik dhe kufizim diplomatik për t'i përdorë. Nuk guxojnë të përdoren pa lejen e Amerikës. Tomahawkët po përdoren si pjesë e një fushate psikologjike për ta trëmbë Vladimir Putinin dhe forcat e tij të armatosura, por që sigurisht tre nivelet e superfuqive, qoftë Kina, qoftë Rusia, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zhvillojnë një luftë të jashtëzakonshme shërbime sekrete për të identifikuar pikat e forta, pikat e dobta, aftësitë, kapacitetet, kufizimet e sistemeve të njëra tjetrës, sepse të gjithë po përgatiten për përplasjen e madhe. Dhe në këtë këmbvështrim, askush më mirë se sa Federata Ruse nuk i njeh anët pozitive, forcën, aftësinë për të godit, distancat, mundësinë për të shmangë sistemeve të mbrojtjes kundërore dhe kufizimet e tyre se sa Federata Ruse, për shkak se këto sisteme janë përdorë gjatë kohës kur Federata Ruse dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës luftonin në një kamp kundër ISIS-it në Siri dhe vetë forcat shërbimet sekrete ruse dhe forcat armatosura të Rusisë kanë deklaruar që ne i njohim shumë mirë këto sisteme, jemi përballë me to dhe e kemi informacionin se si mund t'i shmangim. Thënë kjo, janë armë shumë moderne, shumë sofistikuara, të cilat deri para pak viteve, 4-5 viteve, ishin armë të pasfidueshme. Dhe për këtë qëllim, Kina dhe Federata Ruse kanë intensifikuar përpjekjet e tyre 10 vitet e fundit duke ndërtuar sisteme të njëjta. Madje një pjesë e raketave të Kinës dhe të Rusisë janë më të avancuara, disa herë më të avancuara, se sa raketat Tomahawk, për shkak se janë raketa hipersonike. Tomahawku nuk futet raketat hipersonike. Pa diskutim që përdorimi i tyre do të ndryshonte pjesërisht rrjedhën e luftës, por nuk do të ndryshonte rrjedhën e luftës në favor të Ukrainës.
Pra nuk e Sepse ndryshon Ukraina strategjikisht rrjedhën. absolutisht në nivel taktik do të shkaktonin dëme të konsiderueshme në qendrat kryesore, në bazat detare, bazat ajrore, bazat strategjike, qendrat e komandim kontrollit, madje në rast se do ta përdorin edhe kundër Kremlinit ose kundër sistemeve tjera, megjithse tashmë Federata Ruse po i përditëson sistemet S-400 dhe sistemet S-500 për t'ju përshtat Tomahawkëve, unë besoj që edhe telefonata e sotme e presidentit Trump, që aktualisht sapo ka përfunduar me presidentin Putin, i shërbejnë këtij misioni që të shmangin këtë përplasje. Pra jemi në momentet e fundit kur Amerika me të drejtë po ushtron presion ndaj presidentit Putin, po unë nuk besoj në asnjë rast që Tomahawkët kanë aftësi dhe mundësi për të ndryshuar rrjedhën e luftës. Do të duhen disa qindra Tomahawk dhe do të duhen ndërhyrja drejt për drejt e Shtetet Bashkuara të Amerikës, e në ndeceve amerikane, destroyerëve amerikan, që do të thotë do të kishim një përplasje midis të drejt për drejt SBA-Rusi, që do të thotë e cila do të intensifikohej në përdorimin e armëve bërthamore dhe përrjedhoj do të shkatërronte njerëzimin. Falenderoj kolonel sepse ju përgjigjet dy pyetjeve të mia dhe hyt tek mendja ime dhe i dha të përgjigje edhe pyetjes tjetër që kisha përgatitur, nëse dërgimi i Tomahawkëve nga Donald Trump është një shenjë se Amerika do të përshkallëzojë përplasjen në Ukrainë, apo është një presion amerikan i cili bëhet për të testuar gatishmërinë e Putinit dhe për ta tërhequr atë në negociata. Dhe telefonata që sapo përmendet dhe që sa ka përfunduar ndërmjet dy liderëve tregon qartësisht që është kjo e dyta. Pra pikërisht Amerika po bën presion nga njëra anë në mënyrë që të shikojë, testojë gatishmërinë dhe të bëj një nxitje të Putinit për të ardhur tek një mbyllje e shpejtë e këtij fronti. Tani të hidhemi tek një situatë më realiste, kolonel. Europa është në këtë gjendje si është, ka problemet e saj, ka probleme ekonomike, sigurisht kriza ekonomike do të vi duke u përshkallëzuar dhe kjo duket qartë. Thirrjet në Europë nga generali francez, nga general gjerman, skandinav, kanë qenë që përgatitemi për gjitha situatat, kemi një përplasje në 2027 ose maksimumin 2030 me Rusin. Kolonel, a është gati Europa të përballet me Rusin ushtarakisht, shqip dhe troç? T'ja themi njerëzve, sepse ka panik, ka paqartësi, ka propagandë, ka nga të gjitha. Europa a e përballon dot një përballje me Putinin, drejt për drejti pas kësaj hemoragjie kaq gjatë të Putinit, dhe a mundet pra Europa që të shkojë drejt një skenari përplasje me Putinin, ndërkohë që ende nuk ka një konsensus brenda në Europë për buxhetin se kush do ta financojë këtë luftë? Europa drejtohet nga lider qesharak. Dhe më lejoni këtu të sjell vëmendjen tuaj, ju keni bërë një emision shumë të mirë. Imagjinoni se kush e drejton Bashkimin Evropian. Ursula von der Leyen vjen në Shqipëri dhe promovon reforma imagjinare, ndërkohë që të gjithë raportet e shërbimeve inteligjente, qofshin këto europiane, qofshin këto amerikane, e din situatën e rëndë politike në Shqipëri, e din korrupsionin, e din se si vidhen zgjedhjet, e din se si të gjithë strukturat janë të përfshira me krimin dhe trafiqet, me krimin ndërkombëtar dhe trafiqet e drogës, e din çdo lidhje të secilit prej pjesëtarëve, të cilët janë pjesë e strukturave shtetërore, dhe nuk po përmend këtu emër për të mos kriju keqkuptime, por që dihen që nga nivelet më të larta deri në nivelet më të poshta, dhe vinë dhe tallen me shqiptarët. Para se ta them të ndërpres këtu. Më fal të ndërpres, kolonel. Pse bëjnë këtë? Kujtojnë që ne jemi majmun, apo kujtojnë që ne jemi parahistorik dhe nuk kuptojnë, apo na nënvlerësojnë, apo nuk na kanë sepse janë super të korruptuar. Super të korruptuar. Pra kjo Europa ku do na çojnë këta, ku do na integrojnë, janë super të korruptuar dhe vetmi arsye që i kërcënojnë popujt me sulme imagjinare janë për të justifikuar dështimet e tyre ekonomike, për të justifikuar varfërinë
për të justifikuar mungesën ose uljen e nivelit jetesës 5 vitet e fundit. Shikoj rritjen ekonomike të vendeve të Evropës janë në krizë të theksuar ekonomike për shkak të korrupsionit, për shkak të liderëve qesharak që drejtojnë vendet e tyre, për shkak të mungesës reformave dhe për shkak të asaj që, siç thuhet në gjuhën popullore, kanë marrë pistoletën dhe i qellojnë këmbës vet, pra godasin këmbët e veta, ndërkohë që luftojnë me armiq imagjinar. Nuk ka diskutim që Putini, Federata Ruse janë rrezik dhe kërcënim për Bashkimin Evropian. Nuk ka diskutim. Por ajo që vlen theksohet është që tani në këto momente ku përflasim, Bashkimi Evropian në gjykimin tim në sferën e sigurisë është në panik. Për të vetmen arsye sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe presidenti Trump në mënyrë shumë të përgjithshme dhe vizionare janë duke ulur, janë duke negociuar për 50 vitet e ardhshme dhe Bashkimi Evropian për shkak të mungesës fuqisë dhe të kohezionit me radhë është lënë jashtë këtij ekuacioni. Tashmë ti e ke parë që rolin në lidhjen e mesme i pe liderët evropian në rrjeshtin e 2 dhe 3 ishin atje vetëm për dekor. Dhe më lejo të rikujtoj këtu vendosin e tyre si nxënësit e klasës parë në shtëpinë e bardhë. Tashmë boda ka një bos që quhet Donald Trump, i cili nuk mund të përdoret as nga Macroni, as nga Starmer, as nga Merzi, as nga Meloni, as nga disa lider që kënaqësinë më të madhe e kanë thithjen e kokainës, në vend që të rregullojnë kushtet e qytetarëve për të cilën e tërheqin dhe nga i vizme i fjalë. Po siç kemi parë në për këto mediat që i shohim. Ke edhe ti me të ngjume, po. Jo, me të ngjume të parë, jo se kam me të ngjume, kam me të parë që i fshehin ato qeset e kokainës. Po është bërë tashmë trend në këto, gjithë këto drejtuesit e Europës janë cool, kanë pasion me kokainë, kanë pasion me gjëra të tjera që e kupton shumë qarti. Dhe po pra, jo kjo më çon diku kolonel, pra në momenti kur Rama dhe Macron kanë qenë duke u tallë me Trumpi, për shembull, nuk përjashtohet mundësia të kenë bënë i vizë përpara, më fjalë, kjo është ide. Vizën e kanë çështje të përditshme, po kjo është çështje tjetër, nuk është se çfarë bëjnë ato. Është më e madhe, pra, është më e madhe. Unë besoj, mendoj që janë në panik, sepse nuk ka justifikim. Bashkimi Evropian, që e madhe ekonomike, financiare, teknologjike, me një industri shumë zhvilluar, ushtarake, përsëri është keq si ishte varur nga fuqia e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe tashmë nuk është në shtëpinë e bardhë presidenti Biden, të cilin këto e tërhiqnin sipas interesit tyre, po është një president i cili është zgjedhur dhe me të drejtë thot America first. Pastaj të tjerët nëse duan marrë me ble, të vinë këtu. Po edhe kanë dështuar të gjithë përpjekjet e gjithë këtyre liderëve për ta tërheqë presidentin Trump për të ndërhyrë në kundër Rusisë. Qartë, pra Europa nuk është e përgatitur për të përballë me Rusinë. Për momentin do duhet të vazhdoj të kaloj përmes reformave të mëdha dhe pa diskutim, po të vazhdojmë këto reforma për gjatë 5 deri në 7-8 deri në maksimumi 10 vite dhe deri në momentin kur Europa të krijojë një infrastrukturë mbrojtje të integruar brenda gjithë vendeve, pra të komanduar dhe të drejtuar nga Bashkimi Evropian, të pavarur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kur them të pavarur, që të mos keq kuptohem, nuk po them që të shkputet në sa i përket aleancës, por e pavarur që të ketë mundësi për t'i mundësuar, për t'i drejtuar operacionet e saj me armatime dhe sistemet e veta. Pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk projekton dot asnjë fuqi për momentin. Okej. Dhe për të shkuar tek ti vëm një kapak të bukur gjithë kësaj historie, kolonel, falenderoj, ishe shumë i qartë. Raportet BE Europë dhe Ballkan tani për të gjithmonë në fund t'i japim shqiptarëve se si lidhen këto histori me ne. Pas vizitës në Tiranë, Ursula von der Leyen, zonja von der Leyen, pasi i tregoi shqiptarëve arritjet e kalorësit të madh të lirisë dhe demokracisë dhe të reformave,
kryeministrit Rama, shkoi bëri të njëjtën gjë në Kosovë, foli për reforma, foli për kështu. Ka ardhur një fshikëllim e fortë nga Richard Grenell, e cila e ka thërmuar narrativën e von der Leyenit dhe i ka thënë Zoj, çfarë flet ti për drejtësi, e keni në Twitter, në X, platformën X, çfarë drejtësi e flisni Zoj, tha, e çfarë institucionesh, ju keni Hashim Thaqin 5 vjet atje pa gjyq po e manin burg, e arrestut kur po shkote me taku Donald Trumpin, e kështu me radhë pa i hyrë kësaj, sepse kjo do të donte një analizë në vete. A kemi shuplak amerikane dhe njoftim se Richard Grenell nuk flet për vetë në vetë tani, është emisari i Trumpit për zonat e konfliktit në kohë. A kemi një narrativ të re amerikane dhe një shuplak për Europën që Trump dhe Amerika do të rikthehen fuqishëm në Ballkan, apo është thjesht një përballje e Richard Grenell dhe zonjës von der Leyen? Jo, pa diskutim të gjithë mesazhet, unë personalisht Grenellin e njoh personalisht. A, njeni personalisht? Kam bërë disa takime me të, kam bërë disa analiza me të, i kam shprehur shqetësimet e komunitetit shqiptar amerikan në raport me interesat tona kombëtare, por ky nuk është rasti për të diskutuar këtë gjëra dhe është i qartë që në të gjitha negociatat, duke filluar që nga postimet në Twitter ose në rrjetet sociale, por edhe në takimet që bën, sigurisht që është i dërguar i drejt për drejt i presidentit të Amerikës. Dhe ka autoritet plot dhe mbështetje plot diplomatike dhe ka fuqi të jashtëzakonshme diplomatike Grenelli. Që të thot edhe vetë presidenti Trump më kujtohet një shprehje kur i drejtohet kryeministrit live, kur i drejtohet kryeministrit Britanisë Shtarmer, kur i thot can you take a loan on Russia? A mund përballeni edhe ajo pamja e tmerruar e kryeministrit britanik që me shumë zgjuarsi edhe për shkak të eksperiencës politike mund ta kishte shmangur. Domethënë, tmerri i tij ishte që shathuzë s'kemi asnjë shans. Domethënë, e në këtë këndvështrim presidenti Trump e ka kuptuar që është Bashkimi Evropian dhe gjithë këto dordolecët këto gënjeshtarët dhe dordolecët e Brukselit që vinë gënjejnë në të gjithë kryeqytetet dhe tashmë legitimiteti i tyre është për tokë në nivel global, prandaj askush nuk i merr seriozisht. Pra ishin një grup dordolecësh që erdhën të shpëtojnë dordolecët e tyre në Ballkan. Po, dordolecët, jo dordolecët e tyre në Ballkan, po njerëzit e korruptuar që drejtojnë sot Ballkanin dhe njerëzit të cilët në mënyrë të padrejtë në kurriz të popujve të cilët drejtojnë, janë mbështet nga këto njerëz të korruptuar që drejtojnë sot Brukselin, ku shkak i gjithë këtij leadershipi është bërë që tashmë pothuajse gjithë Europa po digjet, që nga Spanja, Italia, Britania e Madhe, Gjermania, edhe gjithë vendet me radhë, sepse popujt e kanë kuptuar që drejtohen nga gënjeshtar. Dhe pikërisht këto gënjeshtar të Brukselit kanë kopjuar edhe këto dordolecët e Ballkanit, këto diktatorecët e Ballkanit, që ju duket sikur bëjnë dhurata me 10 miliona dollar me territoret e kombeve dhe të vendeve të tyre, për shkak se e kanë mbytur popullin, e kanë kthyer popullin në një popull sklav i cili nuk zgjohet. Por unë kam besim plot që popujt e Ballkanit jo vetëm që kanë kuptuar Ursulat dhe kolegët e Ursulës, nga njëra anë, nga ana tjetër do vi dita që do të ngrihen kundër këtyre gënjeshtrave dhe do t'ju japin vendin e dur secilit nga diktatorucët që mendojnë se do të jenë përjetësisht në këto pozicione të korruptuara, të blera, të siguruar me dhunë. Të falenderoj shumë kolonel, me po ose me jo, do të rikthehet Amerika në Ballkan? A është ky një sinjal? Pa diskutim. Pa diskutim. Faleminderit. Po nuk u kthy Amerika, do kthehet Kina dhe Rusia. Falenderoj nga zemra kolonel dhe unë tani do të dekonspiroj ty përpara dëgjuesve tanë. Miqtë e mi dashur, kjo ishte biseda jonë, por unë do ju nxjerr një sekret. Koloneli ka qenë mbi 16 orë i angazhuar në detyrat e tij, në punët e tij. Ka një lodhje dhe një stërlodhje të madhe, e megjithatë erdhi për të folur për ne, për ju, për gjithë ne, sepse nuk kemi më kohë.
dhe e falenderoj 10 fish kolonelin për praninë e tij, edhe pse shumë i lodhur, shumë i ngarkuar, nuk gjete kur kolonel fuqi për gjetë justifikime, për të mungu. 1000 falenderime në emrin tim dhe në emër të gjithë dëgjuesve për informacionin, për pjekjen dhe ngarkesën e madhe, e cila nuk ju ndaloi të ishit sonte prezent me mua. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi. Kaq ishte për sonte miq, ka zhvillime të mëdha, zhvillime të shpejta, por ju e dini, ato do t'i ndiqni si gjithmonë në numrin e ardhshëm.